Mirë, rikthehemi edhe një herë zhvillimeve të parlamentit, dy seancave të zhvilluara sot në nisjen e legjislaturës së 10 të Kuvendit të Shqipërisë. Me kolegët Arestina Skënderi dhe Ervin Koçi do të përcjellim të gjitha detajet e ditës së sotme. Do të shkojmë një herë tek selia e Partisë Demokratike ku ndodhet kolegja Arestina Skënderi, e cila ka ndjekur zhvillimet me fokus tek Partia Demokratike dhe opozita. Mbetet interesante për të mësuar se çfarë po ndodh në këto momente atje në Selim Blu. Arestina, të përshëndes. Atëherë ne ndoqëm nisjen e kësaj dite dhe zhvillimet brenda sallës së parlamentit. Për momentin që flasim, çfarë klime mund të përshkruajmë në Selim Blu, në Partinë Demokratike? Të përshëndes Arlind, më njëherë sapo Zoti Basha së bashku me grupin parlamentar të Demokratëve, por edhe deputetët e tjerë janë drejtuar se listë blu, aty ku në fakt nuk ka pasur një mbledhje që tashmë ditën gjatë ditës së sotme jemi mësuar që t'i shohim që janë të shpeshta. Më njëherë pas kësaj Zoti Basha ka mbërritur në seli në zyrën e tij, ka qëndruar pak minuta dhe më pas është larguar. Të njëjtën gjë kanë bërë edhe deputetët e tjerë edhe grupi parlamentar i Demokratëve. Duket se në selinë blu pas orëve të tëra ku në tim ka qenë largimi nga Zoti Basha i Zotit Berisha nga grupi parlamentar i Demokratëve, duke se ka rënë një lloj qetësie, ndoshta kjo do të mbizotërojë të paktën deri ditën e nesërme, pasi vetë Zoti Berisha ka lajmëruar se sipas tij së shpejti do të ketë një lëvizje dhe këto lëvizje do të jenë statutore. Ndërkohë Arlin duhet theksuar se Zoti Berisha ishte i vetmi në fakt që ka kryer betimin e deputetit dhe me njëherë pas kësaj ai është larguar nga kuvendi, teksa e kam pyetur në rast se do të krijoj një grup të tim parlamentar, pasi tani më Zoti Basha e ka përjashtuar deri në momentin që të zbaret të gjithë çështja për shpallje non grata të tij nga SBA. Zoti Berisha më është përgjigjur se ai e ka grupin e tij parlamentar dhe nuk ka pse të krijoj një të tillë dhe duket se lëvizjet e tij do të jenë mjaft të shpejta. Ai ka theksuar se nuk do të ketë një grup tjetër parlamentar sepse e ka një të tillë, pra duket se Zoti Berisha është i vendosur të pjesë e grupit parlamentar, edhe pse nga ana tjetër kemi vendimin e Zotit Basha, i cili thotë që nuk do të jetë pjesë e grupit për të shmangur çdo lloj keshkuptimi në lidhje me qasjen që Partia Demokratike ka ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një pikë tjetër Arlin që duhet theksuar nga atmosfera për sa i përket Partisë Demokratike ka qenë edhe ajo e aleatëve, pa aleatët të cilët votuan në kuvend për kryetarin e kuvendit, zonjë Lindita Nikolla, e cila tani më u zgjodh, ata kanë theksuar se kanë votuar kundër, pra edhe pse kanë kryer procesin e votimit, teksa nga ana tjetër kishim opozitën që i grisi fletat në shenjë proteste dhe bojkotit duke mos votuar për kryetaren e kuvendit propozuar nga Partia Socialiste. Ndërkohë aleatët e Bashës, por edhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë votuar, por janë shprehur se kanë votuar kundërt. Le të themi duket se edhe brenda opozitës ka kaje të ndryshme, ka mendime të ndryshme dhe alternative të ndryshme, pasi gjithsesi edhe pse aleatët, por edhe LSI-a që pat një marrëveshje, le të themi jo me shkrim, por morale, nuk po të ndjekin të njëjtën linjë jetën parlamentare, ashtu siç u tha, pra që do të kishte një jetë parlamentare të bashkuar dhe do të vazhdonin të kishte një opozitarizëm të fortë. Sa i takon këtij zhvillimi Arestina, ka një reagim deri më tani, ke arritur të mësosh diçka, pra është komentuar brenda Selis Blu dhe deputetëve të saj si veprim ky i aleatëve të opozitës, si deputetëve të LSI-s? Deri tani Arlind nuk është biseduar diçka e tillë mes demokratëve, pra mes deputetëve, por vlen të theksohet Arlind që në momentin e parë që Zoti Basha ka thirrur pra pjesën e deputetëve demokrat, por gjithashtu edhe grupit parlamentar, ai nuk i ka thirrur aleatët. Aleatët pra nuk kanë qenë asnjëherë të ftuar, jo vetëm në këtë mbledhje, por edhe në mbledhjet e mëparshme. Duket sikur le të themi i ka lënë aleatët të lirë që të kryejnë veprimet siç ata dëshirojnë, pra të vijojnë aksionin e tyre opozitar në mënyrën që ato duan. Të njëjtën gjë ka bërë dhe me Lëvizjen Socialiste për Integrim, e kemi parë edhe në komisione, nuk ka pasur asnjë emër të propozuar nga LSI-a, edhe pse para 25 prillit kishim një marrëveshje ku u theksua se do të vijojmë opozitën së bashku, pra do të vijojmë të fillimisht normalisht ata nuk e dinin ende rezultatin, por pas rezultatit theksuan se pas 25 prillit, pra aty ku humbën, theksuan se do të kishin do të ishte një opozitë fortë e bashkuar dhe do të kishin një jetë parlamentare të përbashkët me aksion të
përbashkëta. Ndoshta seanca e parë ka dhënë sinjale që është rezulton në kundërta, por duhet të presim edhe seancat e tjera ku deputetët do të kenë fjalën e tyre, gjithashtu edhe grupi parlamentar do të ketë të drejtën që të propozojë pra bisedime në lidhje me reformat që Partia Demokratike ka theksuar se do të ketë në parlament apo edhe me çështjet e tjera. Falenderoj, falenderoj për këtë komunikim dhe për cilin e informacioneve për shkrymin e situatës dhe atmosferës në selin e Partis Demokratike. Ishme Arestina Skënderin, zonja Zotrin, tek Selia Blu, po ndërko Ervin Koçin, kraun tjetër si që shinin e kran, ka ndjekur zhvillimet e seancës së dytë në fakt për legislaturën e 10 dhe nisjes së saj, nga ku produkti vetëm nëse mund të themi kështu ishte zgjedhja e kryetares parlamentit, se është procedura pilot, po e quajmë kështu për nisjen e një legislature. Ervin, më mbroma të përshëndes në këtë komunikim të parë bashkë për këtë ditë të lodhshme, për të thënë vërtetën, zonja Lindita Nikolla është tashmë kryetaria e re e parlamentit, do të udhëheqë këtë legislaturë, punimet dhe kryesimin e kuvendit, 79 vota pro, 4 kundër, ke arritur të mësosh se si është votuar pra me emra specifik si janë ndarë votat? Po Arlind, mirëmbrëma, për zgjedhjen e zonës Lindita Nikolla në krye të kuvendit të Shqipërisë morën pjesë 83 deputet, edhe nga të cilët 74 të Partisë Socialiste, 3 të Partisë Socialdemokrate, si edhe 2 deputet nga lista e Partisë Demokratike, zoti Vangjel Dulje dhe zoti Nusret Avdullang, që janë përfaqësues të aleatëve që garuan në listën e Partisë Demokratike, një si kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, ndërsa tjetri nga PDU, si dhe 4 deputetët e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Këto janë votat që janë hedhur sot gjatë ditës së sotme në kutitë e votimit. Vlen theksohet se mund të themi 4 votat e LSI-s janë shprehur publikisht kundër, paktën nga vetë selia e LSI-s ka ardhur një njoftim për shqip ku është shprehur se 4 deputetët e saj, zonja Monika Kryemadhja, Gronçela, Petrit Vasili dhe Risa Xhixho, janë shprehur kundër zgjedhjes së zonës Lindita Nikolla në krye të kuvendit dhe kanë hedhur 4 vota kundër. Çka le të kuptohet se 2 votat e tjera pro, më shumë se sa që kishe logaritur Partia Socialiste, janë 2 aleatët e Partisë Demokratike, zoti Vangjel Dulje dhe zoti Nusret Avdulla, pavarësisht se zoti Vangjel Dulje në një deklaratë në rrjetet sociale u shpreh se ai kishte votuar kundër, por gjithsesi gjithçka mbetet e dik pasi votimi ishte i fshehtë, nuk mund të vejmë gishtin se cili ishte, mund të themi, tradhtarët nga radhët e Partisë Demokratike që doli kundër vendimit të kësaj force politike, pasi mbërtrisëllu në vëmendje, PD-ja kishte zgjedhur si strategji që të gjitha fletat e votimit i grisej dhe mos të hidhte në kutinë e votimit, çka nuk u zbatua nga ana e këtyre dy deputetëve. Nga ato që nuk votuan, mund të evidentojmë zotin Sali Berisha, i cili qëndroi në sallë vetëm sa për të betuar, si edhe dy deputetë të tjerë sërish nga radhët e aleatëve, zoti Dashamir Shehi dhe zoti Agronduka, të dy këto nuk ushtruan të drejtën e votës në shenjë revolte. Vlen theksohet gjithashtu se dy partitë opozitare brenda sallës së kuvendit kishin ndjekur dy strategji të ndryshme, çka ka ngritur dhe këtë debat, cilat janë votat që kanë rrjedhur pro Partisë Socialiste. PD kishte zgjedhur grisin e fletave votimit, ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim duke hedhur fletën e votimit në kuti. Dhe duke ngritur tashmë dhe enigmat se cilët janë këto persona ku mund të vërtetohet që kanë dalë kundër vendimit të partisë duke shprehur pro një kandidaturë nga e majorancës. Pas seancës bëri një farë habije toni me cilin zoti Rama ju drejtua gazetarëve dhe fjalës që ai përcolli pas seancës plenare. Madje ai gjeti hapësirën dhe luksin në këtë ditë zhvillimesh të ngjeshura politike, të përmend edhe një projekt ligj për përjashtimin e qeseve plastike. Pra si u pa deklarata e kryeministrit? Për sa i përket deklaratës së tij për heqjen e qeceve plastike që nisë me vjetër e Partisë Socialiste, e cila mund të themi prej një viti e gjys, mos më shumë rrinë në sirtaret e kuvendit të Shqipërisë dhe nuk miratohet në komisionin përgjegjës, që është komisioni për veprimtarin prodhuese. Momenti që ky ligj miratohet nga komisioni, atëherë shkon për votim në seancë plenare. Për sa i përket mund të themi qetësisë së zoti Rama, është për publikisht gjatë këtij mandati do ketë një çastë tjetër sidomos ndaj medias, duke u treguar më konstruktiv dhe më bashkëpunues për ta. Vlen theksohet se zoti Rama në deklaratë në ti gjeti kohë për të folur edhe për presidentin Ilir Meta, i cili ende nuk u shprehur për, mund të themi, dekretimin e zotit Rama si kryeministë për 4 vitet që vinë, që do t'i hapte rrugët dhe formimit të qeverisë dhe kabinetit Rama 3. Por vlen theksohet se ka një gjutë të zbutur ndërmjet Edi Ramës dhe Ilir Metës, sidomos pas seancës së sotme. Edi Rama u theksoi se ai vijon të jetë president në detyrë pasi fjalën e fundit do ta thotë gjykata kushtetuese, pavarësisht se ai
urdhëroi deputetët e tij që të votonin pro shkarkimit të Metës pak muaj më parë. Ndërsa vetë presidenti mund themi që u tregua tepër konstruktiv, tamam si një drejtues institucioni, duke ruar zonjën Lindita Nikolla në krye të Kuvendit të Shqipërisë, duke u shprehur se tashmë asnjë sekond bojkot nuk do të ketë, por vendi duhet të vijojë përpara në rrugtimin e tij, në rrugtimin e tij drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Pra mund themi një gjutë zbutur nga ana e dy personave që kanë pasur dhe mund themi dhe konflikti më të ashpër politik të viteve të fundit ndërmjet zotit Rama dhe zotit Meta, ku është shënuar dhe precedenti i shkarkimit të një presidenti nga ana e një parlamenti. E qartë. Falenderoj për këtë komunikim të lidhje të drejtë për drejtë që zhvilluam nga parlamenti. Ishim live me Ervin Koçin, i cili së bashku me kolegët e tjerë kanë përcjell minut pas minute zhvillimet e kësaj dite të ngjeshur sa i takon politikës.